përgjithësit e policisë, si institucion i zbatimit të ligjit, janë të ruajnë rendin publik për të parandaluar kriminalitetin dhe të identifikojnë të dyshuarit në mënyrë që ata të dërgohen para drejtësisë. Prania e policisë në rrugë, në patrulla, synon të dekurajoj kriminalitetin dhe më rëndësishmja të parandaloj të ndodhë. Zyrtarët policorë janë gjithmonë të përkushtuar ndaj vlerave të tyre kryesore, dëshmërisë, integritetit profesional dhe guximit.